Ania, cila ndodhet prej afro 2 dekadash në sektorin Apollonia, ka nisur të pritet për skrap. Largimi kësaj anije, cila konsiderohet si ndotësja më e madhe e ujrave të plazhit, por dhe e brezit të Rorës, për shkak të amortizimit të saj, është parë si një ndërhyrje e rëndësishme nga ana e qytetarëve. Këta të fundit pohojnë se largimi i saj jo vetëm do të ulë nivelin e ndotjes, por nga ana tjetër, sipërfaqja e plazhit, e bllokuar prej vitesh nga kjo anije e vjetër, do të jetë e lirë për qytetarët dhe plazhistët. Sigurisht është më vonë, pastrohet ambienti. Normalisht, kjo ka qenë rrezik për qytetarët, dhe kështu që bën shumë mirë ata që e pastrojnë. Është një hap i mirë që po ndodh. Po hap shumë i mirë, pasi kush e pastron nuk e di. Ti s'e vendosur më parë, do ishte më mirë. Se edhe ndot ambientin, edhe nga ana estetike do bëhet diçka mbase. Shumë mirë, men. Do të ketë më shumë hapësirë dhe më pak ndotje apo jo? Më pak do ja di. Ato të gjitha kështu ishin pas asaj, edhe ajo e të gjitha tjera. Është drejtë që heqin. Do krijohet më shumë hapësirë dhe më pak ndotje. Patjetër, po ka shumë gjëra për të hequr. Do ishte mirë të bëheshin të tëra, jo vetëm të anija. Ose vjen Beari, ke i marrë shtëpitë aty edhe nuk zëm do të vend, duhet blim çadër. Anija së fundmi ishte kthyer në një kënd lojrash për fëmijët dhe shpeshherë ka përbërë një rrezik për shëndetin e tyre. Në fillimet e saj, ambientet e anijes janë përdorur dhe si disko nga një biznes privat, por kjo histori ka zgjatur shumë pak. Heqja e anijes nga ky vend krijon një vit të pastër bregdetare, ndërkohë që eliminon plotësisht dhe ndotjen, që shkaktohej sidomos gjatë sezonit turistik.